Dy muaj pas tërmetit vdekje prurës, shkatërues të 26 nëndorit, mira familje në qytetin e Durrësit kanë probleme me strehimin, pasi qeveria ende nuk ka kaluar fondin e bonusit të qiras. Në kushtet e emergjencës, qeveria miratoi me një VKM të posaçme dhënien e bonusit të qiras për familjet që u dëmtuan shtëpit nga tërmeti. Dy muaj pas kësaj ngjarje, vetëm një pakicë ka përfituar bonusin e qiras, ndërkohë që aplikimet në qytetin e Durrësit kanë shkuar në 4000. Banorët ankohen se posorollaten dhe përballen me burokraci të ndryshme në zyrat e bashkisë. Ata thonë se objektet e dëmtuara nuk është bërë ende akt ekspertiza, procedurë që kërkohet nga ana e bashkisë për të futur në listën për përfitimin e bonusit të qiras. E para herë nuk po jepen bonusit të qiras. Nxjerrin lloj-lloj pengesë burokratike. Del zëmës ministri a thotë nuk duhet kontrata qiras, në bashki thonë duhet. Pastaj jo po duhet edhe fotokopja e asajt elektrikut, jo po kjo, jo po ajo. Akt konstatimi u shty maksimalisht nga njësia administrative, nuk vinin të bëjnë akt konstatimin. Pa atë, askush nuk t'jep lekët, jo më të filloj riparimi i pallatit. Do të thonë krijon pengesa burokratike në mënyrë që njerëzit mos t'i marrin lekët, duke filluar nga bonusi qiras. Kjo vjen, o qeveria sipër nuk ka para, ose ka para, po do me janë zi jetë njerëzve që ne ta shofim si bëzhli qeverin, kurse është ajo, ndaj nesh, përfshirë dhe bashkin këtu, ose janë administrate pa afë, si nuk bëtë do të dy lek puna, janë të treja bashkë, kjo është e gjitha. Ne duham të marim bonus e që rast, mos kemi asi pengjes burokratike për riparimin e palatit, nuk përkërkojmë asgjë më shumë. Gjëra burokratike? Se? Se shumë? Pa i dinë ato vete, ku di gjonë e shetit, pa ne. Juve ku për jetoni aktualisht? Ja këtu. Me qera, me qera. Dhe qera në pakon energjepi, sigurisht. Pa tjetër. I njëti problem vazhdon. Burokraci nga gjitha anët. Pallati është i pabanushëm, ruhet në policë, edhe nga thuhet nuk është bërë akoma akt inspektimi. Çfarë pritet për të bërë inspektimi? U bën 2 muaj, rrim sa ndesa këtë, shtëpitë me çfarë e kemi marrë, magazinat e botës i kemi mbush, ata duan lekë tani, si për mobilet që kemi futur në magazina, si për shtëpitë me çfarë që kemi marrë të tjerat. Çfarë do thon bashki? Bashki thotë nuk është bërë akoma inspektimi i pallatit. Kur aksaktimi është dhënë, thotë duhet bëhet inspektim. Nuk e kuptova çfarë duhet presim ne, çfarë duhet bëjmë ne. Kjo është edhe arsye domethënë se nuk kanë kaluar akoma bonusin e qiras, nuk e kuptoj. Tani ne akt inspektimi nuk e bëjmë si banor, do ta bëj administrata, do ta bëj bashkia, kush e bën aksaktimin. Ato do ta bën aksaktimin e gjendjes së pallatit. Pallati ka mbi një muaj tash rrugë në policë, këtë akoma nuk bëhet aksaktimi. Jo, nuk kemi marrë. Po se sa kanë dhënë gjë? Çfarë të marrë? Ne shkojmë bashkinë në ankuar. Jo, për të ankuar jo, po dokumentat e kemi dorëzuar. Kur i kemi dorëzuar? E kemi dorëzuar që në fillim, që kur ishim në hotel. E çfarë ju kanë thënë? Prit. Të njëjtin shqetësim kanë qindra familje në qytetin e Durrësit, ndërkohë sipas burimeve pranë bashkisë, grupet e punës ndodhen ende në terren dhe po punojnë me ritme të larta për të verifikuar dhe inspektuar gjendjen e objekteve.